në Britaninë e Madhe, sekretarja e Brendshme e Britanisë së Bashkuar, Suella Braverman, pas shkarkimit të saj ka reaguar dhe ka thënë se isha e privilegjuar që kam qenë sekretare e Britanisë. Ajo tha gjithashtu do të kem shumë për thënë në kohën e dur, megjithatë ne të gjithë e njohim për atë se çfarë shkaktoi me deklaratat e saj kundrejt shqiptarëve, të cilët prej vitesh jetojnë dhe punojnë atje, pjesa e shëndetshme, por ndoshta edhe ata që për një jetë më të mirë shkojnë në Britaninë e Madhe. Ne do ta shohim në këto momente me pra se si lajm se çfarë ka shkaktuar, si është shpëtur, kush ishte arsyeja, shkaku, me avokatin që her pas herë në fakt na bashkohet në komunikimet drejtë për drejta, është zoti Naim Hasani, përshëndetje. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit ju avokat. Ne sot u njohëm fakt me informacione për atë se çfarë ka ndodhur atje, por si e kanë përcjell, çfarë aksioni ka patur, si erdhi shkarkimi? Faktikisht, Suella Braverman, e cila falë zotit nuk është me ministre e brendshme, për thjesht një qytetare e Britanisë, si çdo qytetar tjetër mes barabartëve, dhe kjo tregon që ajo nuk mundeshe, nuk dushe dhe nuk do të ishte mbi ligjin, dhe të gjitha komentet, retorikat e saja, tërësisht të papranueshme, tërësisht ndarëse, tërësisht kundër shqiptarve dhe duke bjellur faren e ndarjes mes komuniteteve dhe urrejtjes ndërë shpalli luf shqiptarve, të thoja unë. Ato kanë marrë fund dhe lufta e saj ka përfunduar me një turp, me shkarkimin e saj sot në mëngjes, në orët e parë të mëngjesit, nga Kryeministri Rishi Sunak. Në politikën britanike nuk mund të kesh gjë më të keqe sa shkarkimin, më mirë është dorëheqja, por ajo nuk njihet dorëheqjen, nuk njihet dështimin, nuk njihet asnjë lloj, domethënë, politike tjetër përveç atë ndarëse dhe urrëties, dhe Kryeministri Rishi Sunak, pavarësisht butësisë të tij, sot është zgjuar dhe ka marrë një vendim decisiv, një vendim përfundimtar për largimin e saj nga qeveria, dhe padyshim është një lajm i jashtëzakonisht i mirë për qytetarët shqiptar, në radhë parë për qytetarët britanik, të cilëve ju është bërë një figurë e mërzitur, një figurë ndarëse, një figurë përçarëse, dhe cila nuk do të kishte patjetër përveç asaj që ka sot në mëngjes. Dhe çfarë ishte shkaku për më tepër, duke se ka të njëjtën frym, të njëjtin profil, teksa bota ka kthyer syt në rrimin e Gazës, te konflikti atje që është i disa dimensioneve, ajo ka përdorur një gjuhë për protestat pro Palestinës, si u komentua, dhe a ishte vetëm ky shkaku, sa e rëndë që gjuha që përdori, si po interpretohet atje? Faktikisht gjuha e urrëties, gjuha e ndarjes e përdorur nga ish ministri i brendshme, ishte një gjuhë që ka ofenduar shumë qytetarë britanik, të cilët jetojnë në një vend demokratik, në një vend ku drejta e protestës është sankcionuar me ligj, me shekuj. Britani, dhe komentet e saja, sidomos kundër protestuesve që dilin për të kërkuar armë pushim në Britani, armë pushim humanitar, dhe sidomos komentet e saj ndaj shefit të policisë së Londrës, ishin në vazhdën e komenteve të jashtëzakonshme që ajo ka bërë të paktën që një vit e gjysëm, duke filluar nga komentet e saj me pushtimin e Britanisë nga shqiptarët, me komentet e saj me identifikimin e shqiptarëve si kriminel, komentet e saj me uraganin ose me tornadon që po vinte të emigrantëve nga vendet e Evropës drejt Britanisë, dhe duke padyshim duke përfunduar me atë që shkaktuan një tmerr të vërtet, me ata që ajo komente që bëri për njerëzit që flenë në tenta, njerëzit që janë pastrejt në Britani, që janë shtuar masivisht, dhe duke quajtur atë si një stil jetese, model jetese i preferuar, dhe duke përfunduar padyshim në komendet e saj të fundit me për protestat dhe shefin e policisë të Londrës, që vendosën përfundimisht fatin e saj që nga kryeministria më ndarëse, më përçarëse në historinë e politikës britanike. Politika e saj një farë mënyrë zyrtarisht merr fund, po kjo nuk do të thotë që zëri i saj nuk do të vazhdojë të dëgjohet, sepse ajo do të jetë
aktive në politikën e partisë konservatore, sepse kanë mbështetjen e elementit të djathtë, brenda të djathtës konservatore, dhe padyshim ata do të bëjnë pamundër që agenda atyre të përparoj pamarsisht se Rishi Sunak sot ka marrë dy vendime shumë të rëndësishme që shpresoj dhe besoj ta vendosin qeverinë aktuale në binaret e ligjit, në binaret e demokracisë, se Britanisë si një vend ku demokracia sundon dhe mbizotron dhe gjithë bota merr shembull, duke vendosur James Cleverly, një politikan shumë i matur, një politikan i nderuar si ministri i Brendshëm i kësaj qeverie, një kontrast jashtëzakonshëm me para arsën e tij dhe padyshim një vendim surprizë i minutave të fundit është edhe emrimi i David Cameron si ministër i jashtëm i Britanisë. Avokat, unë i kuptoj edhe këto notat apo emocion apo euforin që na përfshin, se ju, ne këtu, pa diskutim për pjesën tonë, shqiptarve që vinë atje për njëtën, po ju i prekni, keni çështje në përduar dhe dini shumë mirë se çfarë ndodh. Megjithatë, po t'ju pyes dhe për diçka të fundit. Do të kemë më shumë për të thënë në kohën e duhur. Ka qenë reagimi i parë që ka bërë në rreshta, si është interpretuar? Kam përshtypjen se ne do të dëgjojmë më shumë në orët në vazhdim nga zonja Braverman, dhe ajo do të jetë një zë i të djathtës, brenda të djathtës konservatore britanike, dhe letë mos gabojmë se ajo ka një mbështetje të konsiderueshme brenda të djathtës, së të djathtës konservatore britanike dhe ekstremit djathtë, do thosha, dhe do të dëgjojmë shumë nga ajo në ditët në vazhdim, si një pretendente për të zëvendësuar Rishi Sunak në qovë se rëzot qeveria ti, ose në qovë se kemi zgjedhje parlamentare dhe a i humbet si që pritet të ndodhë. Faleminderit avokat që na u bashkove dhe sot, një temë ndryshe në fakt, por që lidhet pa diskutim edhe me fatin e shqiptarëve, sepse si thamë, ishte një personazh i rëndësishëm i politikës që i shpalli luftë, le të themi, shqiptarëve, kryeja të frymën e urrejtjes e të tjerë e tjerë. Kështu që unë të përshëndes. Një luftë e panevojshme sepse Britania shquhet për bashkëjetesën dhe kohezionin etnik dhe absolutisht një mbështetje shumë të jashtëzakonshme që kanë shqiptarët kanë pas ndër vite. Kjo ishte një rast ekstrem dhe jam i lumtur që nuk është na. E shprehen, fakt, reflektohet, jo vetëm me gjitha mënyrat e komunikimit. Faleminderit avokat, punë të mbarë, shkënaqësi si gjithmonë komunikimi me ju. Jo.